Mirë se ato shok në dhe Shadow Gaming. Sot, prentimin vja bëjmë që e kina bëjmë. Mosë le, ringun për nërëqim, për nërëqim ringun me që ta blokat vë që e kina. A mo thjesht se survival o kjo s'kemi shumë blokat. Edhe shok, vetëm pa, shok. Edhe qka? Në vidin të rovës, kena me një server edhe kena me lujt lojnë adish Minecraft, po kena me lujt loja mulshu për shambull për i të naltë, po mos me roka se një pënges. Qa si loja? Ah, po kuptoj. A dhe ecë për për në eqim. Qe vesh ti marrë dhe qëto për mura? Ecë për mura. Qa shoku u këthujus edhe këti edhe këtë ini tash po presim vesh më rej, shko këtë në fund, këtë në fund. Te fundi në gjithë. Qash jam? Edhe i që a kina i se ndorë? 3 Jo, kushu? 2, 1 Qa shok? Ta, në gjithë e jashtë gati. Ja, o am viti. Qa shok? Oooo! 3 jetë, tani ka ikë. Ku jesë tu? Oooo, ti mu pëllot! O, gati mytë e. Ma shikë se po më shtohen nësa në jetë atë mu. Mytë edhe në gjysë, a mytë i shokë! Yes! Mytë ti! Sa jetë a ki? Edhe në kodë e pesë! Rësë po më në kika. Yes! Mytë a ki, kësë? Paza forte. Shio ka me prishta. Ku je moj? Sa je të ti? Edhe një ove që mu mëshet kit. Mush. Edhe në gjysh, edhe gjysh, edhe gjysh për. Pshile dhe janë sa ikish. Po mush. Ik mërte, jo, e se miki. O, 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 më ka rojë. A këto të bindë, të është një me këta të bindë. O, o, myti. O, ku ku më prishë. Ik mëse si. Tri jeta, mi ka hek. Tri jeta. O, në prishë, më lojën. O, ti mërte. Pshile, pshile, ku je, pshile. Skam, pshile ti. Ik. Ai të seqë tu. Sa jetë a kje? Unë edhe gjysh mushët. Mu edhe në dy gjysh mushët këtë. E mushët. Mira. Jo e prit që edhe gjysh. Mira, mirë, se s'ka ka minjë. Jatë. Taj. E dy gjysh jetë, a prit? Tre. Jetë, a s'kam. Aha. He, kom me të prish. Një me të prish. Po unë e ikëshëm, për me qëllim e ndish. Jo s'ikëshëm e qëllim, po. Me të mush. O, s'po mu mushët jetë, a e. Am qitë ja pet. Shok për qetë. Penalim dhe ku tinaj. E, s'kom zemra. Sa i ki? Totër. Ani... Vec ko... U pëndër për lidhe, diqka s'pon ishme. Më qitë! Më shok, kë përbën, veç i shala nuk në myshin që ata zombit. Që janë të mjekë. Kje? Që? Go, iki. Iki. Shok pak po bëjnë fani. Ose, o, me shi gjithë. I që saj me shi gjithë. Ecë i në ringë, ma shpetë, të të mujë edhe njerë. Me njerë, luftojnë. Ka dalë, ka dalë.
Edhe në fshirë e derën. 44 i kam. Ma shpejt. Qa 44? Oh, një shi gjetë, ku e për s'ka ngullë në ring. Po dhe mu më ka qëjtë. Më ka mëjtë qëjtë. Ajde, 3. Prit a e ki këta. 3, 2, 1. Ej, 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 që ato, ej që, stop. S'kam, oh, më falë, më falë. Ej, prit të tjeki të zarma, prit, prit. O, mu më shpejt, më shpejt. Ajde. Oh, oh, bol, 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 se dy zarma mi, 3 mi kjek. Luj, ej, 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 më së sil. Jo mi dopë, shumë. Po që fiton, qëton, fiton kit. Po. Kuku, o të mgjujt me shingjeta, e, valoj. Edhe mu. O s'kom jetë, o s'kom jetë. A, mbrove. Yes, shok. Qutajt. Qe, shok, fitova. Fitova, shok. Putja respon, gjithë, respon. Pyrët. A, i mbrove. Shok. Dije ta gjithë në talon. Kito e kito e valohen. Kito e ta të bën fani pak në qatë. Në qatë a gjëndër. A do bën kamja. Ose ban e bile një autro që aty nëse në asi. Nëse në nol. Nëse në nol në tapet bile e kemi një ring. Ose Lili, hajtë përbojnë fani pak. Hajtë. Hajtë. E së pojmë njuj. Për mysim qita. Pja morëm që ta mbrojen. O që ushqim gjita. O më qiti. A thash. Nese, kërësore. Ishë nga kërë. Ishë apet, ishë. Ine. Left game, jo jo sinë. Shok, që fëse mytë që kë, ka me nalë video. No. Shok, atë në priqë. Ja servirat, kanë di shka problem që s'po mujnë me nejtu në mrena, jo së di qka. Shok, që qështu, vesh kom ja marë elmetën, shok. Vesh që tope duhe, s'po du që të shka ku gjo. Atë atë. O, që ta shune i edhe pak. Atë atë. Atë atë. Friends, nuk unë që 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 një friend që tinë të shadow. Që të se po një locating server. Atë atë. Atë atë. O, dhe sa jeti ki? E dhe i plot. O, më. Shumë i me një nejbëm. Krita e njërë. E myta shok. Elmetën. Prima. Po valla. Ku i kalon? Ku janë? Spasun. Ku i kalon? Ku i lamëre? Se di shok ku i ron. Nuj, ma keq për me myti ta. Shok, pe kry videon. A nuj e ki myta? Pe kry videon. Bye bye. Mësërën me bo like, mësërën me bo subscribe, mësërën me bo share. Tung shok.